Shkollat e gjuhëve të huaja kanë mundësuar që shumë njerëz të komunikojnë në gjuhë të ndryshme, gjatë vizitave që kryen kryesisht në vendet perëndimore. Kësaj radhe do të vizitojmë njërën prej qendrave ku mësohen gjuhët e huaja, por arsye e vizitës është njërin ndër profesorët e këtushëm. Përshëndetje, jam Ladrim Abdyli, profesor i gjuhës angleze dhe themelusi i Academic Education Center. Në vazhdimsi, besoj që keni më kuptuar më shumë për jetën time private. Të gjitha këto shprehje të vendosura në mure janë inspirim dhe kënaqësi për ata që qëndrojnë këtu. Lavdrim Avdyli është autori i të gjitha këtyre shprehjeve, madje ai tashmë ka të botuar edhe një libër. Unë me kuota gati pi shkollës mes me kom pas kështu një farë lloj talenti me shkru, keq kam ka nevoji të ka një motiv edhe një fjallë. Edhe ku mujtë me bo një përshkrim të një kuota shumë edhe vetë ka herë më ka pëlqy me thonë drejta. Tash, libri u botu para disa vete, pi që i marë në Kosovë, po tash po tentoj me botu edhe një libri tjetër, që edhe ai kam u kanë me kuota. Butterfly Angel u kanë libri që e kom botu kër i marë në Kosovë, edhe i tjetëri kam u kanë Angel's Wings. Paka shumë ka të bëj me gjithë shka, dashuri, jetë, luftë, pasuni, politikë, kohën e kaliume, kohën e tashme, qëllimet tona, edhe lloj motivimi të jetës, këtë ka pak ka me pas. Dashuria e prindve të ti për Kosovën ka bërë që ky 35 vjeqar sot të jetoj në Prishtinë. Pavarësisht se është i lindur në Libi dhe atje ka kaluar 29 vite të jetës së tij, i la të gjitha për të u kthyer në Kosovë. Unë paraprakisht më ka ra me ardh me kalu pushime të Kosovë, po s'kum rejtë ma shumë se 10 ditë. Tash kur jem kthy, edhe me qëllime që me nejtë pak ma gjatë, edhe pasaj kur ku më vendos me nejtë, unë gjithmonë thëmë, Kosova me këtë ato balafaqime, edhe me këtë ato probleme që i kena, edhe me këtë ato të senet që ndështa nuk kina të knoqën, si shtetë, si njerë, si popo, si gjithë shka, e ka atë perspektiven pozitive. Mi aftën kur qosh me nxes me dal, me pini kafe, dyqysh me krejt ato probleme dhe halet që i ka njerëzit, dyqysh e sheni pozitiviteti shumë të mirë. Vesh ku shkon me marrë një kafe, të presin mirë, një fjale mirë, një hajgare, dhe më thonë që kjo më ka qudit paka shumë, se gjithmonë jeta e thjeshtë më ka pëlqy, ku dhe që jem kanë. Nuk jam ai njeri që kam qenë me pas ose me jetu në një vend ku jeta është pak ma ndryshe, në si ku ndërtesat e nalta, lëksuze e këto, unë ka pëlqy gjithmonë jetë e thjeshtë. Edhe ndërsa që kjo ka në seni mas shumë që më ka ngrej, edhe më ka lanë për shtype me jetu në Kosovë. Në Libi, për disa vite ka punuar si mësues i gjuhës angleze, dhe të njëjtin profesion ka vendosë që ta ushtroj edhe në Kosovë. Pasi që kom vendosë me nejtë në Kosovë, qëllimi u kanë me bo diçka që më bënë muni krenarë. Edhe normalisht themelimi i qendrës u kanë njona për arsyeve më të forta që kom dashtë edhe kom të sinu me bo. Normalisht, kur vi unë nga aspekti edukimit, si profesor i gjuhës angleze, kom menu me bo një lloj mësimit gjuhës të huaj pa libra, me një koncept të komunikimit, me një koncept të zhvillimit, me një koncept që gjuha mërët më mësu edhe pa pas nevojt në një material konkretisht. Mesajji i vetëm që ndoshta dhe vetit ja kom thonë kur kom vendos me jetu në Kosovë, është që ma bukur edhe ma mirë se me pas mundësi mu që gjdo me nxes edhe me di që jenë një vend ku është i joti edhe ku ti ki mundësim me jebë diçka këti venit tënë, përveç mu anku të në kohën kena s'kena, është ma mirë që ti me menu, a o ki ti mundësim me jebë diçka. Se nese mas nesër, kur veni jo nuk ka me të haru, për me të akthyti një knasi që ti ja ki ofru.
Rrëthimi në Kosovë i personave si lavdrimi nga vendet të ndryshme të botës është një tregues i mirë se mundësit dhe kushtet për të jetuar këtu po përmirësohen.